کانال پیسک یوتیوب. پیسک. پیسک. Po. Po. Çfarë teme keni kështu? Ne flasim sot për këtë çështjen e zhvillimit. Na ka habitur jashtë mase në çfarë standardi politik? A zhvillimi i Shqipërisë, politika? Po, Shqipëria na intereson si politika, e kemi parë se sa na ka interesuar dhe i ka interesuar për ne vetëm kur i duhemi. Kaq. Zhvillimi zhvillimi i Shqipërisë është shumë është në rënje se rrogat janë shumë të vogla. Një pika e parë. Jo se s'ka punë, punë ka, po pagesa shumë, shumë e vogël. Nuk e është e përballueshme për jetesën e një familje. Do më thonë, ti thu, punon, po ku shko shtëpi, pyet fëmia, a punova, ba punova. Vjen jo, vjen edhe me gjithë zërit ja thuash i punova. Po, punova se faktike punova, ato, se të shitja të shef se punova e ajo. Kur bollorin pun, nuk mjaftojnë ato të ardha. Është sakt. Edhe kjo është gjë që është pengesë dhe thonë ato qeveritarë që do të ndreqet, po nuk e që thonë të ndreqet. Edhe kjo është problemi se këtu punë ka, pagesë nuk ka. Nuk ka vlerësim. Nuk ka vlerësim, bravo. Me pak fjalë, do më dhe ti përshkom punë, po që e punë, plasë për shprejë që x person, që e punë, po punoj, po s'moja si gjonë. Tardo, si të më dhe nuk, nuk e vlerë për me punoj. Dhe kjo është faktori pa që ikin njerëzit për punë pagese. Po, si kanë ikur jo pak, ë, do licencë si para disa ditësh, 1 milion shqiptar. Jo s'do kusht punoj këtu, punën gjithë, se gjithë për familjes. Po, po kanë ikur gjithë njerëzit vetëm pagese. Ka ikur për të vlerësuar më mirë. Po. Apo jo. Po këtu po të kemi një qeveri pak që të jetë të mendojë për shqiptarët, që mendojë për hallet e popullit këtu. Po këto thon gjithmonë, pse se besojmë ne që thon ta ne mendojmë për ju. Mendojmë për ju për disa persona, se është një farë përqinje vogël që varet nga qeveria, kanë interesat personale, është një farë përqinje vogël, ja thush, bëhet fjalë për 15-17 ose dhe 20% për të themi, që varet nga qeveria e kanë interes. Po një më të 20% e hedhin të... E hedhin këtë baltën, po e hedhin të 80% që përqinje se këto pjesa tjetër nuk arrin që të demonstrojë vetën që ti kërkojë llogari, nuk arrin. Kjo është e gjitha. Unë të vlerësoj maksimalisht se ne dalim pothuajse çdo ditë. Po. Dhe nuk flet njëri kështu si ju. Nuk e thot dikush vërtetën, ndoshta edhe nga frika. Jo nga frika, po kështu është realiteti për mendimin tim. Jo, po nuk e thon. Ti është 20% që kanë interes. Kamera, të fiket ajo kamera aty, po. Të mban 2 orë tu, të thot gjitha hallet çka ka. Po, që janë 80% nuk shprehen, nuk shprehen, nuk shprehen për arsye se ose nuk janë ndërgjeshëm, ose kanë frikën e vetë, do kanë ato problemet e vetë. Ka dhe një pjesë që unë duhet ta them, po më pak kohë. Po. Ka dhe nga ato që na le të themi para gjikojnë, ne thonë që jo, ju e çoni bisedën vend tjetër, doni të tallini me njerëz që ndikte. Po. Unë tani po përshtatem me ju për atë se çka keni. Po. Keni parë në një moment që po tallem me ju? Jo, nuk po tall, nuk po tall unë. Jo, është pra kushdo që të gjej veten te ky mikrofon, e bëj thirrje edhe për gjithë ata që po na ndjekin, pra un jam krajush, nuk është po dalon të e di si rregullon. Po, kjo e di si rregullon kjo. Po të vë do shtetit, ket ato bun avolenta si sot italiani, dëshirën, bun avolenta që të ketë vullnetin e mirë, që të ndihmoj popullin e bon. Po pra e bon, pra e bon. Po nuk do. Po ai ai populli vetëm do nga populli vetë se është pjesa sikur sa shumë dy. Kjo 80% që nuk flasin, kjo është. 20% që janë lidhur me ato, kanë interes. Edhe jemi këtu ku jemi. Edhe po, janë 20% që janë kanë lidhur interes dhe nuk flasin. Rritje. Po rritje. 80% janë kështu. Edhe e disa e kanë humbur edhe shpresën. Çfarë pune, çfarë profesioni keni zot? Çfarë zanati keni? Mobiler. Merr me mobilje kështu, mobiler. Çfarë? Jeni kënaqur me punën tuaj pra, atë që bëj? Me punën që bëj jam i kënaqur. Për pagesën, për pagesën është katastrofë. Katastrofë. Pra, ne për dëshirë. Të shikoje një punëtor te ai shet mobilën 1 milion lek. E të marr një punëtor, unë bësh me një dhomë gjumi, po ta fut në dorë për 2 orë ja hap në dorë. Edhe të paguaj mua 20.000 lek. 20.000 lek? Po, dita. A është e mbleshme? 20.000 lek dita? Pa, 20.000 lek dita. Unë atë dhomë në gjumit, ja bëj, ja zmeriloj, ja umlet, ja bëj gati për lyre për 2-3 orë. E të majhë 20.000 lek, kje nuk është e shumë. A këtën që nuk është, pa në njësë logjik. Jo vetë mund, po, jo, sa ka si mu, e sa tjerë, bile sonë, bile, u ndështë ku marë shumë 20.000, ka tjerë që mund të marë 5.000, mund të marë 13.000 lek. Ma dhe që është, e, o skandal, shkut ma bedi. Është skandal, edhe turpi si botës. Është turpi botës. Është turpi botës. Është turpi botës. Edhe sot si ja dilni. Ah, si ja dilni. Po mbijetojmë, mbijetojmë. Tash dy janë rrugët. O dhe punosh, o dhe futesh në burg, çka të vjedhësh. Ne të vjedhim se kemi zakon, dhe punojmë. Po është djersa e personit
që hahet, që nuk ka mbështetje nga shteti. Po të ketë mbështetje nga shteti, kjo Shqipëri për të mirë. Por që ta mos, si ndoshtë aty i vjen edhe... Nuk e ka fajn pronari. Jo. E ka fajn... Vjen efekt zinxhir. O zinxhir, bravo. Nuk e ka fajn pronari. Pronari, o vla, pronari thotë unë ti do nuk të merë me zote. Jo, me që timit qartë edhe me ata politikanët, si ndoshtë po i bim qafë edhe po ja akuzojmë pa drejtësishtë. Ne nuk kërkojmë që të hapim një lekë, nuk po e lypim, nuk po e lypim. Po, nuk po e lypim. Tu është mbështetje shteti që politikat që bëni dashini pak më ndryshe. Nuk duam me popullin. Edhe me pak fjalë, ndoshta është turp me thonë, Shqipëria me shqiptarët, me këto politikanë shqiptarë, nuk bëhet. E kam menë vetë ke vjedhje. Po kush do ta bëjmë se këtë shprehje kemi kaq vite që themi, nuk bëhet Shqipëria nga shqiptarë. Kush do ta bëjmë? Tani ka dalë shprehje. Odet vjen një ujë që s'ka nevojë për lekë me vjedh, edhe mbulojë për popullin. Po pse me këto kanë lindur të keq apo i kanë bërë të tjerë të këqij këto? Është mentaliteti më vllai shqiptar. Këto politikanë me këto që po na nxjinin ne pra. Le ta themi kështu troç. E, unë kam jetuar në kohën e diktaturës, se jam mosha 50 vjeç. Ka qenë më mirë atëherë? Jo, po kishte ashtu dallavere gjona. Po parazitizmin e kishte me rak. Të futën punë patjetër. Ose futën punë ose çfarë ke bënë. Po. Gjoja që hashe ishte bio. Bio. Qiftore. Po këtu s'ke as bio. Me edhe shërbimin e merë. Po, e meshe ishte i sakt, korekt. Dishën 12 natës me grua me kalamaj. Të lutë e kishte frikë të pashishtë dhe të sy. Po. Që kishte gjëra pozitive, po kishte edhe negative, po kishte shumë gjëra pozitive. Ka pas rend, ka pas regull. Kishte shtetë, me pak fjallë. Kishte shtetë. Pa pas të gjishin komunizëm. Po, që ka pas komunizëm, ka të gjënat e vete. Po, sot është... Të shtje katastrofare. Ateje s'kishte 80% gjë pozitive, 20% po. A jemi një në momentin që duhet protestojmë për ta përmbyllë gjithë? Po prapë në këti mendimi nuk jam. Ne protestojmë, do ikin këto, dhe vinë një palë tjerë. Një kopje është, një fotokopje. Jo, nuk po themu që të protestosh për Berishën, për Lulin, për Ramën, apo për Metën. Po. Ne, vetë, këte që po thoni kjo, dhe kjo është i protest, kjo që thoni ju, si ju përgjën i shqetsim. Po, është protest, po. Format janë nga më ndryshme, të kjo mikrofon, një mikrofon tjetër, apo të... Po, të të sopë dhe gjë tjetër, realitet, fjala është jotë, shumë e mirë se ke të drejtë këtë fjalë që thu. Pra, a do të flasim, do të themi... Ti mu të folësh gjithë ditë, po sa ve kush veshin. Po mirë, çfarë themi ne, nuk ta ve kush veshin edhe nuk duhet të flasim, hajse ndodhi kjo, hajt. Ndodhi kjo tjetra, hajt. Gjitha këto, kështu di kalojmë domethënë? Cila është rruga sipas te? Rruga për mendimin sipas për punë sipas me, për mendimin tim është me kalimin e kohës dhe ndërgjithson edhe me brezat e që dekalojmë, brez i ri, se do rritëm me metalitë tjetër, udo? Edhe ka mundësi që të ndryshoj tema. Të ndryshoj, ja? Për mendimi, me shprejsh! A personi ju që të bëhe Shqipëria? Unë mendimi im, po të pysish, për momentin jo. Ndo është mas 50-60 vjetëve, edhe mund të ketë ndryshim, po unë për mendimi tim i komu më shpresat. I komu më parë? I komu shpresat se e shofë shumë gjërën... Sa ko ka që i komu? I komu shpresat që shkur ra kjo pluralizmi si iku ishte komunizmi, unë është pesë se këtu nuk ka, se këtu gjithë gjithë, kush vje... Po me ato, që po me ato tjerët? Si për ato tjerët? Me ato? Me komunizmi? Jo, me ato, me ato tjerët. Me qërë? Që po me ato? Me demokratës ishë pushtet? Jo, me ato që po... Me ato më zë të rrimë. Qërë? Me ato tjerët, që po me ato tjerët? Që për tjerët? Me ato tjerët që kërkojnë shpresën. Si ju thotë e keni humbur. Po, a ku shpesën? Ata që e kërkojnë, që po me to, që të bojë? Ato si janë kërkojnë shpesën, ato janë dhe bojnë në ojës me qari tjetit, me qeverin, kanë interesa me ashtu, ose dhe putë ka i përqinja dhe bojnë si ato... 80% që tjetër? Këtë 80% tjetër. A e lajë, 2-3 rrëtë sotë, dhe këllu ki kalinë... Po, nga ta tjertë? Nga ta tjertë, dëshken dhe hapin rrugës, futën Gjermani në Greqi, dhe apusin në gamë dhe esë dhe në levizë. Ata tjerë si puna juaj që e kanë humë shpresë. Në shpresë, do një këshu, dhe alla 4. Alla 4? Bo, dhe alla 4 dhe desat vje dita që të desin. Mi jetojnë, po. Po ti duke prit ditën? Po, me unë pres ditën që... U pa puna, si kur jetën gjithë dhe jetën urë, po e drejta nuk është. Po pse? Po pse, se këshu është ndërtu jeta këtu Shqipëri, këshu është mentaliteti. Qysh ku ka linë Shqiptarja, ka linë vetë për me bjellë. Nuk kanë lindë për me një mu tjetëri. Edhe me pak fjallë shkut më abeti, Shqiptari nuk do Shqiptari, do njëri në vetë. A është dorë me një. Po italiani, e do italiani? Italiani, me thënë drejtë... Si me thënë keni ditu në Italie, për? Po, kam ditu, në 7 vjetë në Italie. Italiani
E do italiani, se do italiani, po ka kulturë tjetër. Nuk merret me fjalën italiane. Si u ktheve nga Italia ti? Ai është më mirë. U ktheva nga Italia se erdha këtu, krijova familje, martova këtu dhe si u bëra me kalamaj fëmijës shkoma. Në shkoma. A po ta kishe edhe një mundësinë për shku, të kishe punët e gjëra të gjitha. Do shkoje prapë në Itali? Jo, punë gjë, unë po shkoj italisht gjë, po jam me familje dhe zot që unë punoj në familje tre këtu, se kam çe. Ti kish me gjithë familjen? Ti ke familje është pak i vështirë se ke u bën 20 vjet që jam këtu në Itali. Jam këtu 22 vjet aty, gati 2002 jam këtu. 2002. Që e Tiranës i 2002-shit pra. 2002 jam këtu në Itali, pra po italishtën e di perfekt një, edhe kom njohje në Itali sa dush. Po mosha po të vetë, unë jam në shkollë janë Itali isha 20 vjet, tash jam 50 vjet. Mosha është me mosh, zgjo. Zotri, ishte shumë kënaqësi që bëm një bisedë. Shumë faleminderit, kënaqësi për ishte ime. Ja kalofshi mirë, shumë faleminderit. Të përshëndes, faleminderit shumë. Gjithë mirë, ti je mirë.